maksimum 1.7 milion qytetar të Ballkanit, të Evropës, shqiptar, të jenë problematik për lëvizjen e lirë vetëm një. Moldavia, Ukraina, nuk ka fare kontrol, korupcion Gjorgjia, korupcion galopant. Do në vendin tonë edhe në këtë aspekt, kritikat mes nish, ka korupcion, ka krim të organizuar, do t'a luftojmë. Po në krasim e vendet, qëptat Balkanit, e mos flasë për vendet si Ukraina, jemi Suedi. Jemi Suedi, po e them, krasim, shkone, ju lutëm, ju e një gazetari, investigus, shkone, shqicone, si u situata në Ukrajinë, Gjorgji, në Moldavi. Këto gjëra janë si, po flasëm tash si Kosovaj në raport me BEJ-in. A, qështë tjere këto, qështë cila, a kena mujtë mi bëma mirë, po. Pse disa birokrat korruptum e menoj si shteti u i ty në si typin po shtetë, jo qështë tjetër. Hajde këto ti kopizojmë, por mos tjetë një endemi e cila bartën nga partia në partive që kërë opozit fletë. Si që bëjnë kolege tani të mitë lidhët demokratike të Kosovës, me cilët kam qenë 3 vite në opozitë. Si në shku ma largë, ma të i përbile dhe ma kesë, nepotizmë. Liberalizimi i vizat duhet ndodhë, e meritojmë ne shqiptarët e Kosovës, e meritojmë Kosovat, për këtë ju kësha lutë edhe ju e si media, jenit pa kompromis këtë drejtim, a që që tjede kritika ndaj nesh, po pse me pagu qëmim na, pse ta paguim qëmimin në basilës vlerë, qëni standart, nuk është korekte, ndaj njët në alam të izolum për 8 vite, hajde kam pas arsye, ka qenë, e kanë ta një arsye, tjetër arsye, po nuk e dim që ka mujtë bëjmë ma shumë kuptimi për liberalizim dujza. A kim që ka të bëjmë ma shumë në aspektin brenda, duhet në shumë më përmisu. Mas paris duhet të mundu me mashtru qytetarin të paracit e angjëll. Korupcion, edhe fenomene korruptive të individve, ka se cila parti politike, Kosovë. Se cila parti. Këta duhet si praktik me eliminu, për arsye se kjo ideja si vetë kjo fisnore, kjo primitive, si të na kërkosoj korruptum, të na veç të në jemi të pastër, kjo nuk duhet qëndraj. Ne jemi duke o marëm me vetë vetën si për të kë, edhe ju e fjallën si do të marëm, do të mirëm shumë seriosisht nga individ, edhe fenomene tila të kryojmë distancë, edhe nuk do t'i toleraj. Do t'jem shumë konkret, ndimom një edhe ju e shini, a do t'jem beprusa, po nuk do t'jem beprusa.